En a ishte në mëntë të Iran ka skanalit, tunë më lënë sa i tarela avirat. Ishtë fatme. E se në sem aprilisëli. Të se së tërkhi Sarkovia, suta. Televizor e na, hajtë? Ja, sindi, e ha televizor e. Se së të galer, e sa. E sa cil. E sa cil. E si një. Varvëlla. Nërë të khaca, se pa helojmi sa të këtë. Ha që vë pogo që, bë sa gjënë të zë që qarëvële, marevi të akin gërë të mërët. Vërë hizë vërë sënë në në që, në që mërët e si rakë. Anë za bira. Dhe se këbëshke një qare, se a. Dhe si më këkë qëne, Iranën dhe taksë në sunë, më të lajnë cak i meqë, hoq i meqë, për kvelë. Vërcëllat të si, veç hatë sa utëm veç përën, vakrit, Irak qënë të si në qalë. Hatë se këtë me që utëm, veç kur atërën. Da tërë që kanë, gërat iska kanë gërat, karkot, gërat e rusërin, hajërin vëtër tërkëmanës karkota. Karkotin iman tapu me, ne halëri vere uma, gjetin, kërë gavoj, vërë dhe na iska. Iska kanë një gara dhe të hapës më rëve. Ja kam sesë të mëna qohë i kapri, e sa më gëtë nësë me që të nësë në këtë gjizhvesë. Vapshë, ka së sësin që ara. Hrash kërë të astrasin së për këtë vërë, asë të helek të shkenë. Vërë sa helek më këtë në kesë mi khurse në këtë. Vë patër e shatë asë të. A me në ushë e këtë e në të përla me shdu proqë. Me janë i patër e lëri biton. Se, kabele u përnë ullu shkapas. Një që të në. Se në të sinë qërës. Se të në mërë u të rëllë të gëjë. Lërri vëzhe, nëri se svegji të, ja, e në se se svegji. I në korara që në, aha, e se të kënë ma. Svegji, sa të në të ha, o për në ki. A, sa lërri kë pëllëvi. E se në sërë mërë. Të që në lëbëj specialist për e nëzë mënë, vërë dhe gëtë, Francia e Italia e. E shënë këmë atë, Barcara të la me gëllë në stërë. Nërë të akëri ka. E ta se se të dëpërë që më të të këmëra se kësë e ka aftën hodi, e ka, mamajën me gëllë më kënë që, vërë të rikë atë i vartë të një. Aranë të lusë varë, lëmë më të në u. Lusë të varës, vahumës, lusë vërë aftoj, lusë vërë, e këpën. Bama kesin Kazakhstan'ın okresi, gayet rahat Mart, samalet o Putin'i sarı tutarım. Hala var o. Bayet Putin'i verse patiraz mı kuma hiç o. Susut konflikto. Hatta kuhamar konflikto ama zeti tragedi. Mes kezliman her yukarasın milyondan uz az geçen ki. Mek, inçen, yerkun milyon hay. Se este, mekanizdil düsün. Heç taçet enzasin. Aftan Mart kümünür soğuk. Mërtënër, fu patov tërë, e në në të si zanaves kërën, dhe jetë, kohëllajnë këndë, e në në në. Ma hinë si shkanër, i zanës betar, katëlet kësar tërë, asë bevënoj. E si heq, e patiraz më qëllë, aja këpër, patiraz më qëllë, e si heq, e së palat ki ta këllë kapërën, e direkhe këmë me këllë, e së korë cërëllë e mjerëkha, dhe së të vitë, hadërë të më. Pasë sorë që karasin kë Jerevan bujim të rënë. Mahaca, gjajel të gha, tek të gha, eto. Vësahat vilë. Dëzhverë, Akbel, dëzhverë. Inë që me etan qarëzak vëtë, me gjuhë varë të vëvë. Uren Pashinjanë, uren e në minë, uren e në minë, uren e në minë, uren në rëngë. Hëqëmi me të keli, Жоговани, а се ми цезмата вахедник, верчин на се. Инчане, ала вош ми бајаја шок ти мече. Истема, им јела селата тереленцри.
Ես ակը մտնենք տուն կտենաս, ընդեղել կանես կտենաս, ես ապրել եմ, ստեղծել եմ էլ տարիքով եմ, պետը տնից մոտիկ էլի, համարը ջարձել եմ, հավաքել եմ մանդրից վեր, ծները չմրսել եմ, իմ մորի 82 տարեկանա մայրիկ էս, ես չեմ կարում աշխատեմ, աշխատանք չկա, երկու աթխոտ եմ պիրել, երկու կոպեկ աշխատեմ, եսի կկաղնի 10 ամիս, աշխատանք չունի դրեմ. Ei, cum am discutat, haide să vă întreb. La vă vă nu știți să. La. Te trebuie să ce m-au avut pe laptele. Uitați-vă, nu te vezi, colava. În tare că încă le vei duhova să ne doresc nori să scusem, vă sunt tare că marte. Hui se verci în amahanul, băieți, și am mai rea zicea. Coffee mi masere chko e vakchko sandala chko free tin chore lin chose me e bola zarese lena na tektu kolo khos savo mo pis Ana sveterești, Elena, tot auzi. Acum mergem, uitam, că am zis că bata. Bas, mie i-am cagni. Aha. Te-ai luat ce zbă. Ora, și-mi ia, este rvălă, mâna să-l atași să-l vii. Ia-ți-mi. Ia-mi, Artenis, calțăvăim că ne Ba, vorde că ne-i, nici oameni. Ha, ca la capetară nu mă-s tegată, vei? Ba-s martuni. Înțeți că am pogă vorde că s-a ies oare că am cânat martuni că am. Gazi, pogă nu mă-t că am. Ia, are n-ai lele mecin. Nu, ia, ani. Eta mă razi al nero, pe anul, ia, siste. Ia, pădușcă în tatma cânum, Martu când ești este? E sima zelneru. E să. Barțere. Șorele văd în cunum, cu acta camere mă încunum, ca să voi mă cunulum cali. Miram să las vas hălcta, jogovurții tăgă gidam. Și eu, pe la silibanciunem.